Presidenti i Partisë Lirisë Ilirmete dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka zhvilluan një takim me fokus aksionin opozitar. Në një konferencë për mediat, presidenti i Partisë Lirisë Meta dha detaje nga takimi që kishte në fokus bashkërendimin e aksionit të opozitës dhe bashkëpunimin për zgjedhjet parlamentare. Meta paralajmëroi se ai do të udhëheqë listën e Partisë Lirisë në qarkun e Tiranës. Edhe tek përshkallëzimi dhe koordinimi më i mirë në përgjithësi i gjithë të veprimit të opozitar dhe natyrisht edhe për të forcuar bashkëpunimin edhe ndërtim të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm, që Partia e Lirisë në çdo rast do të preferonte në radhë të parë fitoren e opozitës. Do të preferonte gjithmonë që të dilte me logon e saj, me flamurin e saj, me programin e saj. Ilir Meta do të udhëheqë Partinë e Lirisë dhe listën e saj në kryeqytet dhe në qarkun e Tiranës. Presidenti i Partisë së Lirisë cilësoi si një nisëm aventureske planin e kryeministrit Edi Rama për ndërtimin e shtetit sovran të bektashinjve, duke thënë se ky vendim duhej konsultuar pasi prek kushtetutën e Shqipërisë. Ti kthej pronat bektashinjve që ka grabitur dhe që ka bllokuar, sidomos ato që kanë në Bregdet dhe që kanë në vende shumë të lakmura, dhe është krejt tjetër një shtet sovran kur kushtetuta e Shqipërisë është shumë e qartë lidhur me sovranitetin e vendit. Dhe në qoftë se ky zotëri, ky aventurier, do e kishte vërtet një shqetësim serioz, kjo është i çështje që prek kushtetutën, lidhur me nismën aventureske të Edi Ramës, jam njohur vetëm nga televizionit. Meta u bëri thirrje qytetarëve të bashkojnë protestës së opozitës ditën e mërkurë përpara Bashkisë së Tiranës për të kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj.